Me akuzën e trafikut ndërkombëtar të drogës të mbetur në tentativë. Donaldo Lushaj dhe Armando Pezaku dolën përpara gjykatës për të njohur me masën e sigurisë. Avokatët Petrit Seriani dhe Maksim Haxhiaj kanë mbrojtur dy të ndaluarit. Ky i fundit ka mohuar akuzat e ngritura kundër klientit të tij. Gjykata vendosi masën arrest me burg për Donaldo Lushajn dhe Armando Pezakun me kërkesë prokurorisë krimeve të rënda, lidhur me 613 kile të kokainës të kapur në një kontener bananësh i shportit të Durrësit 2 ditë më parë. Avokati i shoferit Donaldo Lushaj ka deklaruar se i klienti i tij është i pafajshëm. Problemi i parë nuk ka asnjë përgjim. Problemi i dytë. Lushaj, Donaldo Lushaj nuk është në organet drejtuese të shoqërisë. Biles kur ka vajtë, kërë veprimi ka thënë, kja autorizim, jo s'ka ma autorizim. Atore veprimi do bërë në përmjet agjësisë doganore, pik. Si mund merë njëri përgjësi penale? Po një punësua me 25.000 lek në muaj, qatë droge do bërë. Armand Pezaku dhe Donald Lushaj nuk kanë pranuar të japin deklarime, por në përmjet avokatëve kërkuan ndryshimin e masës së sigurisë. Prokuroria pretendon se ka një provë të rëndësishme që është destinacioni i nisjes dhe pika fundore mbërritjes. Edhe Armandi nuk ka lidhje fare me këtë. Që lidhe ka Armandi me dhe, që ose e ka njofë ku ka shkuj, sëpse aji mund të bodhen dokumentet dhe e tralit vetë dhe ikte, Armandi me dhe kamion e qonë, dhe nuk e por një e ka njëtë në kamion, apo në tralit, sëpse e futi Armandi, a dhe o këndi njerë. Këtë thotë dispeqë, nuk e qa Armandi këndi njerë me kaptinë vetë, Armandi ishte pëndohër. Se si rekord e kokainës, u kap në dyshemene modifikuar të një kontenjeri me bananet porositura nga kompania Arbery Garden. Donaldo Lushaj u përngon si menageri kompanisë, ndërsa Armando Pezaku si drejtues i kamionit që transportoi drogën.